Bizneset në bashkinë e Libohovës i kanë borxh njësisë vendore rreth 60 milion lekë të reja, sipas kryetares së bashkisë Luiza Mandi. Problemi është grumbullimi i detyrimeve të mbartura prej vitit 2009. Në gjitha këto biznese ne kemi problem të grumbullimit të tatim taksave, basi janë të palikujtuara, edhe pse është ndërmarrë në aksion të përimad prej qeverisë, ata kanë likujtuar të tatim taksat, ndërsa përsa përket detyrimeve që janë pranë kësaj bashkie, nuk janë të likujtuara. Kemi të mbartura si borxhe të palikujtuara, afërsisht dhe në 6 milion lekë të re. Edhe pse është ndërmarrë një aksion i gjerë kontrollesh në të gjitha bizneset në Libohovë, kjo i ka detyruar të derdhin detyrimet në drejtorinë rajonale të tatimeve, por jo në bashki. Sipas kryebashkiakes Mandi, janë gjithsej 30 bizneset mëdha të vogla në Libohovë që rezultojnë debitore.